të ndëruar miq, jemi përsëri tek terrenet e klubit tenisit Belvi, ku fillohet turneu. Më shumë fjalë për turneu, do na flas për mbarvajtjen e turneu, do na flas drejtori Senadi. Përshëndet edhe një herën, siç kemi folur edhe më herët, në rrjedh është turneu ndërkombëtar dinin 14 Cungon Open, Cungo Open 2014, dal nga dal po afrohen edhe fundit të turneut. Siç kemi premtuar, lojet janë të tregu cilësore dhe sukseset edhe të lojtarëve tonë edhe të lojtarëve tin janë në vijim. Për momentin janë duke u luajtur çerekfinalet në kategorinë dubël dhe së shpejti nesër edhe mësnesër pritet përfundimi i turneut ku do të luajnë finalet dhe gjysmëfinalet. Klubi tenisit Belvi jo vetëm që po organizon turne, por ka edhe vetë garusit e ti mjaft suksesshëm, një rindërtor Shrezart, tashmë i njohur për publikun. Të flasim pak për garat e fundit që ke pas dhe për sukseset. Përshëndetje së pari, pra muajin e kaluar kam qenë 4 turne, isha në Serbi, në Hungari dhe në Zvicër, dhe mund të veçoj 4 rezultatet më të mira, ku ishin në Hungari, në Budimpesht, dhe në Serbi në Pančevo. Dhe rezultati më i mirë është vendi i parë në dubël në Budimpesht, dhe me këtë arritje e kam përmirësuar ranglistën time në Europe Tennis Association, pra lista evropiane, dhe jam radhitur i 30 në Evropë. Për të sjellur më shumë informacione për publikun e televizionit Teuta, deklarove që je në pozitën e 30, çfarë në të ardhmen e afërt, ka mjaft turne në tenis që organizohen, ku do të marrësh pjesë? Po, sigurisht ka mjaft turnire dhe për 2 javë do të jetë turneu i cili do mbahet në Ulqin, ITF, ajo është deri në 18 vjeç dhe i ftoj të gjithë të interesuarit të vinë të përcjellin turneu. Senat nuk është vetëm Rezarti, klubi ka dhe garues tjerë mjaft suksesshëm. Po, për momentin në turneun Cungo Open ka marrë pjesë lojtari jon Nermini, i cili ka arritur deri në çerekfinalet të turneut në kategorinë dubël, duke luajtur me bashkëtarin e tij Deni Dervishevic nga Gjermania, dhe siç e përmendni edhe Rezarti në turneun e ardhshëm, i cili do të marrë në Ulqin Montenegro Open, do të marrin pjesë Rezarti si lojtar dhe Genci Selita, po ashtu lojtari i klubit ton. Përmende mjaft shtete që ka marrë pjesë dhe kategorit të themi ato me zyrtare të ITF, të flasim pak për to gara, si ndihesh atje, ku është konkurencia, ku jemi ne si Ulqin me teniseret që ke përballë atje? Po, konkurencia është mjaft e fortë, po në Maltëzi ka shumë pak lojtarë dhe unë jam një ndër vetmit të cilë merëm profesionalisht me këtë sport dhe arrej shumë sukseset të më dhanë të ne ndërkomtarë. Sa e ke konkurencen e fort të këtjerët, jo të garuset e Malizi, por të kë... Pa, është mjaftë fort, nuk i dihet... A duhet të fatë a stërvitje? Ja, normal që stërvitje, por edhe fatë normalisht që duhet të jetë a fati. Cungo Open tashme është bërë tradicional, të flasim pak edhe për turnen zyrtar ITF. Turneu ITF ishte hera parë që mbahet në klubin ton, ishte si rjedhoje bashkëpunimit nga klubi tenisit Net nga Podgorica dhe klubi tenisit Belvi nga Ulqini, dhe mundemi të themi se në klubin ton turne këti cilësie nuk e kemi pasur ende, dhe presim një numër të madh të lojtarëve cilësor që tashmë janë edhe të renditur në ranglistat e ATP-s në botë dhe WTA për vajza, kështu që mund të themi se rjedha e turneve e cila ka filluar para 2 jave në Ulqin do të vazhdoj dhe do të përfundoj me një turner i cili me të vërtet e meriton një shikushmëri më të madhe, një publicitet më të madhe dhe një këndvështrim nga të gjitha shikusit nga Ulqini. Turneu do të mbahet prej datës 19-25 maj dhe une si i udhëheqës i të klubit apelojt në shikusit nga Ulqini dhe me tha në opinion nga Ulqini të vinë në numër sa më të madhe të shikojnë këtë eveniment dhe të binden se edhe lojtarët e jon janë të ati nivelli dhe do të balafaqohen me to sa më mirë.